Jemi rikthyer në studio, po komentojmë ndeshjen Shqipëri-Spanjë që po zhvillohet në këto momente. Kanë kaluar 52 minuta loj, rezultati vazhdon mbetet 1-0 për Spanjën. Enrico, paralelisht me ndeshjen Shqipëri-Spanjë, po luhet edhe Kroaci-Itali, po, që është gjithmonë pjesë e grupit tonë. Në fakt, për ne duket e parëndësishme si ndeshje, por që... Për momentin është e parëndësishme. Luhet për vendin e dytë. Jo, sigurisht, ajo luhet për vendin e dytë dhe me këtë rezultat... Ne mbetemi të fundit në grup. Fundit, sakt. Ne ikim, Spanja e para, Italia e dyta që shkon në 4 pikë, vetëm në rast se do të ketë ndryshim rezultati, pasi e kishte një fitore dhe 2 pikë Kroacia dhe 1 pikë ne. Kroacia ka vetëm barazimin me ne, unë poshtë me Spanjën, dhe ka edhe këtë pikën aktuale që shkon në 2. Që ne shkojmë në vendin e fundit. Çfarë na duhet ne, barazimi? Kemi edhe ndonjë shans nëse i përfundojmë me barazim? Ne, edhe sikur të barazojmë, nuk kemi, është shumë e vështirë. Ngelesh në kuotën e 2 pikëve, aktualisht jemi 1. Duhet të rrafë Italia Kroacinë me gola varazh, ne vetë dalim 1-1. Me shumë gola, minus 1. Edhe shpresojmë pastaj që ke grupet e tjera. Golavarazhin e kemi të mirë deri diku tani. Minus 1 kemi, minus 2 deri në Kroacia është. Janë ngrit pakën dy ekipe se Hungaria është me 3 pikë nga grupet e tjera flasin për. Jo, po si vendet tani nga vendet e treta Austria ka 3 pikë, Slovakia 3, Hungaria 3, Slovenia 2, Shqipëria 1, Çekia 1. Shqipëria është pamundur se janë 3-3. Praktikisht. Mirë, se do kemi kota diskutojmë. Shpresoj të bëjmë ndonjë gol ndërkohë. Kadri, folëm për mungesën ose për përzgjedhjen e ekipit nga Silvinho. Folëm për mungesën e Hysajt, ndërkohë mungon edhe Daku për shkak se është kualifikuar nga UEFA në dy ndeshje. Tani, era parë që kishte mundësinë për të shkuar në European, e ndërkaq nuk do të luaj. U prish punë Shqipëris apo... Pa tjetër, shumë, jo, në disa aspekte, jo vetëm një, jo vetëm si futbolist vetë për në fushën e lojës, për në disa aspekte. Unë pak të njëmë shumë kritik në taj sa gjithë të erda, realisht sepse jenë atë pikë në atë loj nivelli, nuk mund të kryosh këto loj dënimesh nga iqi, për thjesht për të qenë pak, për të marë pak vëmëndje me ndojën, një futbolist në atë loj nivellesh, edhe ti të marësh megafonin, të dalë që të bërës i atëtari matë, edhe të thuash dy fjallë atje që asë kush nuk të një gjojë atë fjallë, dhe ti dënohesh, për mu kjo është një gjest realisht mos eksperiencë shumë e madhe. Amatoresk. Sepse para... Amatoresk, okej. Po pa tjetër se kërë. Mos është amatorizm. Amatorizm, pa tjetër. Shiko pak. Ja, ta e pun fjallën e ta, po. Të marrësh një lojt dënimi në atë lojt kompeticioni, që ti ekipi, në qofë se ne po marrim më të keshën e mundur, ekipi sot nuk do kishë asë një nga dy sulmuset, edhe ti e në atë pikë, ti vjen me një dënim nga i që vetëm për të marrë një merit, kotë këtë tifozë, për të reguar, shiko, që shfarë bëbëjën me këte megafonin. Realisht kjo gjë mu nuk më ka bërqy, edhe pa tjetër, pasaj falë, Dakut janë shmangë dy futbolist tjetër, një ndërto u Zuni, apo Cikaleshi. Ndërkoj që një Shqipëri e tërë qarkulloj për dy lojtarët që se nuk u thirëm, edhe ti ke një mesi që njëse ju të fjedhim, që ke një merit që jenë atë logomicion e tje, që përderon vetëm e vetëm për të bërë një kapriqë atë tëndën, për mu realisht për vetëm se ka marë UEFA dënimin, për mu dhe të marë edhe federata jonë, një lojë vendimi, po pa tjetër sepse... Qëfar ti bëjnë Dakut? Po shikof të gjëra, futboli me politikën për mua do t'ikin paktën për Shqiprin, do t'ikin njëre e për gjithmonë. Qëfar do t'u është futboli me politikën? Po shiko, adhetarizmi nuk të regohet me megafon, adhetarizmi të regohet futu në fush, jep zemër aty, derë zë gjakë, si që themi ne, dhe për mua e ke kryu atë, e ke bërë atë pjesën e adhetarizmi, sepse nuk është e thonë që ti morë atë megafoni dhe na dole adhetari ma dhe thu, si mu nuk ka, kupton? Për mua është pa tjetër që për mua dhe tjetër dënushme edhe nga federata jonë. Edhe nga federata. Hilda, ti the nuk është vetëm amatorizëm, ka edhe diçka tjetër? Jo, do të them, mungesa e eksperiencës është nuk është amatorizëm vetëm. Po, sepse ndonjëherë ti mund të kesh eksperiencë, ke një vit eksperiencë me diokritet dhe atë përsëri 20 vite të tjera dhe ngjelesh po aq mediokër. Në fakt ti je profesional, do të them, jo amator, ti je profesionist, do të thotë që ti ndërkohë që shtohesh në eksperiencë, rritesh dhe zhvillohesh në skema, taktika, element, instrumenta që ty të fuqizojnë dhe të bëjnë dukshëm me një probabilitet më të vogël gabimir se sa një amator. Kjo është kurje profesionist. Kemë marrë Arsenal, po aty shikoj aty ka dhe shumë kosovar tjetër që mund ta bëjnë atë dhe nuk e bën. Për shembull, një ndërtoj Gjimshiri, që është kapiten dhe çfarë lideri është, nuk afrohet fare sepse s'ka një futbollist që shkoj të marr megafonin, domethënë, më duket diçka realisht më duket e pa logjikueshme nga futbollistët, e kupton? Sepse po flasim për nivel lart, po flasim për marrjen e nivelit, nuk po flasim për nivelet e futbollit tonë dhe ajë. Sigurisht se kanë shkuar në European. Në teoritë e drejtimit të ekipit edhe të zgjedhjes së liderëve dhe atyre që pasojnë, edhe tipikisht shikohet ndonjëherë kur dikush mund të jetë jashtëzakonisht i mirë si talent, por jo domosdoshmërisht i mirë si lider me njerëzit. Ose si karakter. Si karakter.
karakter. Pra nuk ka formimin e dur dhe nuk është i gatshëm për të parur përgjegjësinë e liderit. Ti mund të japësh atributet, shpërblimin e gjithçkaje, po ta lësh një lojtar teknik, sepse në momentin që ai duhet të marrë përsipër misione të tjera, ai është person që transportohet. Pra nuk mund të nga emocionet, ndjesitë, situatat, provokimet e gjithçka tjetër. Në këtë moment ty të kaplon euforia dhe ti nuk e kontroll mbi veten. Domethënë ty të ka mposhtur vetja. Ne kaploj euforia, nuk protagonizmi ndoshta në moment që deshi të ishte kërkohem me zor problemin sepse nuk është se fitum në një gjë nga megafoni. Fitum që u donu Daku, edhe nuk e kemi të gatshëm sot dhe fal që Daku ishte atje, më un dy lojtar atje që ka dhënë kontribut goxha të madh për ekipin tonë. Dhe pse un gjithmonë që fillim kam qen edhe me Enrico kam diskutuar atë që për mua Daku është më shumë zhgumulluar për këtë pjesë mos krijojmë kjo problemi Kosovë Shqipëri apo la Kosovën në Shqipëria dhe hadi se po e marr, mos krijojmë debate. Sepse të lesh zonën, mos trash zonën, e mos trash çikalleshin që kanë luajtur nga 40-50 nesh edhe në luajnë në nivele të mira, se nuk luajnë në nivele në Rusi apo në Azerbajxhan, një luajnë në Turqi, në Superligën turke që është ngritur goxha dhe një në Spanjë. Është janë në nivel futbolli shumë lart. Po Silvinho këtë e dinte. Shpend. Sa po u fut broja në vend Manaj? Në vend të Manaj. Manaj. Okej, me si e lexon televizja ti Henri? Ka shpresë. Po provon. Ka shpresa? Ka shpresa. Okej. Jo Eldash optimiste. Po provon një lojtar që futet broja në vend të Manaj. Për cilin bëm kritika në nisje, Jo, po provon një lojtar që në paraqitjen e tij të parë ndaj Spanjës në Nations League apo në kualifikuese arriti që të bënte mirë dhe ndryshe nga Mana është një lojtar që ka një shpërthim, ndoshta është pak vetjak dhe këtë ja kanë vënë në dhe kanë kritikuar emrat më dhënë dhe jo unë, që nga trajneri Pochettino e me radh, por është një lojtar që duke qenë se Manaj nuk është se po sillte diçka ndryshe, po kërkohet një lloj shpërthimi, kërkohet një dalje më e shpejtë e skuadrës përpara, mbetet për tu parë nëse do të luaj si nën, apo do të spostoj ndonjë lojtar të tjerë, po duke qenë që Asani, Bajrami dhe Laçi ka pak më të kryer, nuk është se jep luksin që brojan ta kalojnë në krah, duhet patjetër ndoshta një nga lojtarët e stolit dhe në këtë pikë vim atë që thot Kadriu, Daku ndoshta në këtë pikë do të ishte shumë i mirë si nën. Do të ishte shumë. Për kryer brojën në krah, për të larguar një nga pjesa tjetër. Ta nxjerr winger. Para se të Laçi qoftë Bajrami. Elda, pse the lajmi mirë kemi shpresë? Sepse për shumë arsye ka aq shumë ndikoi broja në fush tani. Unë mendoj që broja vet ka ngelur aq shumë se është i gjetë atë rrehëqur që për të goditur në shenjë duhet të bëjmë mbrapsht, se ndoshta shpresoj që në interval tepër të shkurtër të jetë eficient me teknikën që ai zotron, talentin që i ka fal Zoti, le të ndoshta le të na e bëjë një gol bashkë me ekipin që e mbështet dhe le të dalë nga fusha prapë nëse s'ka rezistencë gjatë. Mund ta bëj broja këtë fat. Nuk e di ç'më ndon shpendi. Ç'më ndon shpendi. Un jam fan i brojës. Okej. Okay. Kështu që, do si tifozi zjarrit i fenomenit dhe pastaj shkak pasojë kam pasur vuajtjen për qenë interist 26 vite të jetës time. Se kam dashuruar sulmin. Broja është sulmus, siç e themi neve, kafsh. Kështu që është kafsh. Le ta shpresoj. Broja është kafsh në sulm. Është kafsh. Domethënë, unë e ndjek Premier Ligën. Pra brojën e futi për sulmin në Silvinho, jo për mbrojtjen. Inshallah po të shënuar le të dalaj pasaj. Po okay. Në sulm është broja, mbrosh, në sulm është broja, po ideja është që broja ka vetëm një problematikë që e gjenë të Shqipëria. Që është vetëm. Që nuk e furnizon me sfusha. Mm-hmm. Pra është lloj lojtari, është lloj lojtari që nuk e merr topin edhe ka loj individuale, si nëndsh. Pa. Do më thënë nuk e merr topin si fenomeni apo si Messi. Dhe e qon vetë për para deri në portë, ndërsa të bëj golin. Broja ka nevojë edhe për... Do hapsir, Një pasim i dur, broja jep sprint. Ndaj thash me mbështetjen e ekipit, për këtë nën kuptoja. Edhe unë kam parë brojën në mbrojtje më të mirë të botës momentalisht kundër Manchester City-t Pep Guardiolës, trajnerit më të mirë të historisë. Pa. Edhe ai ka shpërfytyruar në thonjza mbrojtës që bëjnë vlera e mbrojtës të Chelsea-t apo të Manchester City-t është 300 milionë euro. 350 milionë euro dhe llogaritë pak në një sezon. Ndërkaq që shtetet tona gëzojnë Kosova për 75 milion javelin, Shqipëria mori 2 helikopter për mbrojtje shtetërore, vetëm Manchester City shpenzon 300 milion euro. Dhe ky zotëria broja ka bërë gola, edhe është lojtar se nuk mban në anglezi kot. Më thon po mos kesh muskuj, po mos kesh inteligjencë. Problemi është ajo që thamë diskutuam që mos i bjem shumë rreth rrotull. Nuk kanë konsistencë sepse këta nuk e njohin njëri tjetrin. Pra, broja është një lloj lojtare që nëse ti e shikon brojën, bosh duhet t'i hapësh topin. Ka një rregull, unë jam lojtar amator për
për Calcedo me para trinte Apollonis kur isha i vogël, se ajo ndjesia për të futur futbollit edhe pse e kuptova shumë shpejt që zero talent, nuk kisha lidhje fare me. Po më mirë që e provove. E provove. Zero talent edhe nuk ngelet pishman. Po ideja është ne kishim një rregull, mos rrini dy veta në një an, kur hape topi, pra hapu për mua tre këndshin dhe kur shikon ai e Messi, jo, kur nuk shikon veten që e Messi dhe shikon lojtarin tjetër bosh, pasoja. Kurse këtu lohen sot se unë po shikoj në kohën që janë pushim, këta janë ku tre çameti nuk po lidhen dot fare me njëri tjetrin. Nuk po lidhen doja se sa doja ta bëja këtë pyetje, do ta bëja ty, doja bëja Kadriu të gjithë. Nuk po lidhen, ndoshta është Spanja, ndoshta është 2 minuta. Europiani ndoshta 0-1. Çfarë po tregojmë ne Kadri deri tani? Pa ne po nisim me teknike. Do ta diskutojmë teknikisht, ta imponon Spanja. Realisht ta imponon Spanja se nuk po luan kundra. Çfarë ti bën këtu? Çfarë ditjen ta imponon Spanja? Shikoj, Spanja ka shkollën futbolli që topin do ta kesh gjithkohës në qarkullim. Nëse Spanja nuk ka qarkullim me topin, nuk quhet mos Spanjë, po do ta quash Marokko, diun, quhet një ekip tjetër, çfarë do të thotë?